Horoskopi ditor e hënë 30 ditor 2019 dashi. Kjo ditë do të jetë në ritmin e duhur ku java nuk do të nisë, domethënë në mënyrën më të sinqertë, as pak mbar përsa i përket punës dhe biznesit, ndërsa ana sentimentale është okay. Demi e hëna do të jetë mjaft pozitive, e cila do të prinjë një javë pasnjëre në horizont. Kjo është një periudhë shumë e mirë përsa i përket ndjenjave dhe për t'i dhënë më shumë hapësirë dashurisë, të cilën me thënë të drejtën e keni lëmë pak mbas dore. Përgatituni për një vit të ri të mbushur me emocione pozitive. Binjakët, është koha për të bërë bilancet, për të kuptuar në nivel profesional dhe ekonomik se çfarë ka që nuk shkon dhe ato gjëra që duhen përmirësuar. Shumë prej jush janë të shqetësuar pasi viti 2019 ka qenë pak i ngarkuar dhe edhe me ulje ngritje tek tuk ulje ngritje. Tani është momenti që të kërkoni diçka më të qetë në mënyrë që të keni një të ardhme më të rehatshme. Gaforia. Kjo ditë do t'i jap shtysë ndjenjave, por mundohuni që të mos mbi ngarkoheni, sapo keni dalë nga një periudhë stresuese, sidomos për sa i përket punës, prandaj mundohuni që të rigjeni qetësinë që doni normalisht. Keni nevojë që ta keni mendjen e qetë për të kuptuar se çfarë doni të bëni, pasi do të keni në fakt disa ndryshime brenda pak muajsh. Luani, ju prit një ditë pozitive, mbushur me energji, e cila paralajmëron një javë të bukur, gjatë së cilës do të ndiheni më optimist për sa i përket të ardhmes. Mund të ketë ndonjë luhatje të vogël në dashuri për shkak të ndikimit të kundërt të Venusit dhe për këtë arsye do izoloheni pak, do mbylleni pak në vetvete. Virgjëresha, dita do të jetë mjaft pozitive, ndaj mundohuni që të përfitoni për të sqaruar çështje të mbetura pezull. Nga mesi i javës, Marsi do ju kthehet kundër duke rrezikuar që të përballeni me debate dhe situata jo të këndshme. Bëni mirë që të shfrytëzoni dy ditët e fundit të vitit. Peshorja. E hëna do të jetë mirë për shkak të ndikimit të kundërt të Saturnit, i cili do të sjellë disa ndryshime. Mund të keni pak probleme me partnerin, sidomos nëse do të përballeni me vështirësi në marrjen e një vendimi, të cilin e keni analizuar së tepërmi në trurin tuaj këto ditët e fundit. Akrepi. Ju pret një ditë mbushur me lodhje, por edhe me kënaqësi pasi yjet po përgatisin një fund të vit mjaft të bukur, duke i dhënë fund çdo gjë që nuk ju intereson dhe që ju prish punë. Mund të ketë sqarime shumë interesante, kjo gjë vlen edhe për sa i përket dashurisë. Shigjetari, e hëna do të jetë mjaft pozitive dhe gjatë saj mund të përballeni me ndonjë të papritur gjë që do të zgjidhet brenda një kohe të shkurtër. Mund të ketë ndryshime të papritura programi, sidomos lidhur me fund vitin. Mund të përballeni me një të papritur apo vonesë, e cila nuk do t'ju lejojë që të festoni siç duhet. Britsjapi. Dita do të jetë mjaft pozitive, si më thon. Një vit të mbushur me projekte të rëndësishme, të cilat do të favorizohen nga planetet që janë në anën tuaj. Puna do të jetë mjaft e favorizuar dhe do të bëni zgjedhje të rëndësishme. Erdhëm te kujori, e hëna do të jetë më së pozitive dhe gjatë saj do të ndjeni shumë mirë, shumë mirë, si në nivelin fizik, edhe në atë psikologjik. Keni dëshirë për të rikuperuar dhe këtë gjë do ta bëni në saj të mbrojtjes nga hyjet. Duke nisur nga kjo fundjavë, Marsi nuk do të ndikojë më negativisht dhe gjëra do të shkojnë shumë mirë. Dhe shenja e fundit e horoskopit për ditën e nesërme, Peshqit, ju pret një ditë e mirë, ku gjatë saj do të ketë shumë gjëra për të bërë, ndërkohë që ju doni vetëm të pushoni. Përpiquni që t'i ekuilibroni gjërat dhe organizoni në mënyrë që të bëni vetëm ato gjëra që kanë vërtet rëndësi. Bani parasysh vetëm se viti që po vjen do të jetë shumë i rëndësishëm, sidomos për sa i përket punës.